Gjimnastika korektive në mesin e kosovarëve është mjaft e pazhvilluar. Mirëpo në kohë të fundit janë ba hapat dukshëm në zhvillimin e kësaj dege sportive. Përpara ka qenë një metodologji e punës ku mikrofonin s'ta jepshin menjëherë ndo. Po është dash me kalu një periudhë, me tregu pjekuri për me mujtë me dalë edhe me bo intervista. A ke pas farë sukses si gjerë me tani? Sukses gjerë me tani, shas të rëndësishëm nuk më pas, me gjithë se sukses të madh e një ato që kam boksu me Haki Pecin. Këta janë boksert edhe Peja kogja ka pa fillu me boks më morë. Mirë po, boksi këtu e ka pas epicendrën, në Prishtinë. Basketbollistët Elektro Kosovës të dielën startojnë në Ligën e Dytë Qendrore Grupi Lindor. Drejtën me ju thonë dëshira jonë, njëkohësisht edhe imja është që të shënojmë fitore. Kom punu unë në futboll, ka punu Azemi, Azem Brovina, edhe ka pak e kom shti këtë Arben, Arben Berishën. Berishën. Ronaldinho. Krosim i bukur, rast për të gjuajtur dhe 1-0. Drejtën me thonë, fis shumë mirë e kem kry këtë punë.